Lulzim Beqiri ishte rritur me damkën e armikut të popullit që kur ishte foshnjë pasi baba i tij u art artist nga regjimi komunist. Kur ishte i ri ndoqi talentin e tij për pikturën, por kur formoi mendimet e lira që binin ndesh me linjën e rep të partisë shtet, ai u burgos dhe u dënua në burg. Je arrestuar në emër të popullit kaq, dy llaf, mvunë edhe hekrat para 2000 vete. Akuza ishte agitacion e propagandë. Pikturat që kisha i kanë marrë. Në hetuesi pikturat e tij u përdorën si mjet për ta dënuar, ndërsa ai vuajti burgimin në kampin e Spaçit. Atij si qindra artistë të tjerë që u dënuan nga komunizmi, shteti i konfiskoi veprat e artit, disa prej të cilave i shkatëroi pa gjurm. Astrid Jegeni, historian dhe arkivist, po ashtu i internuar për arsye politike, nuk arriti të shkolloj për shkak të biografisë, por sa për rigjim i ra, ju këtu e shkollës për histori dhe ky pasion e qoj në arkivën e Ministrisë së Brëndshme, ku i ra në dorë pikturat e humburat të lulzimit. Astrid i vendosi t'i aktej dhe kërkon për shumë vite pa mundur që t'a gjej, dersa i tregon historin e ti, gazetare Zblerina Gjoka, duke nxitur realizimin e një dokumentari dhe kthimin e veprave tek i Zoti pas 46 vitesh. Rasti i artistëve është një nga dramat që na ka trashëguar e kaluara, sepse artistët dënoheshin vetëm sepse donin liri për të shprehur artin e tyre. Dhe ajo që ndoste është se veprat e tyre shkatroheshin ose videshin dhe kur nuk i ktheheshin aty artistëve të burgosur. Ky është një rast i rrallë dhe prandaj historia më tërhoqi dhe arritëm ta bënim dokumentar që meritat e regjizorit Elton Baxhaku për ta sjell këtë dokumentar. Këto vepra u ekspozuan për herë të parë në shtëpinë e Europës. Çova lulin amanetin e Zotit, po çova shumë pak. Ku vaj luri ka gjen 20 rrëdhë. Atje dy gjeta më vazhdon. Edhe to dy shkyr Zotit se Sarisa Maxwella më shaka kopinë kërkontës kisha si çau, na go Zotit i keni morë. Sot me thon drejtën nuk e di, ndjehem pa peshë, pa formë. E pse? Sepse një kalvar 60 vjeçar, në fakt që në lindje, është pak e vështirë të mendosh që po hap një ekspozitë apo shef një film të ndin. Është një nder që, po di, unë mendoj që më takon, as më takon. Dokumentari Ngjyrat e jetës zbardhi edhe një tjetër histori të së shkuarës që përkujtohet përmes dëshmive çdo fundshkurti.